Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti ku do të ndajmë së bashku disa lajme të zgjeruara. Ministri i Punëve të Jashtme të Rusisë Sergei Lavrov në fjalimin e mbajtur në OSBE në Shkup të Maqedonisë së Veriut ka akuzuar shtetet perëndimore dhe Aleancën Veri Atlantike si të shprehur të cilat janë ndikuese për shkatrimin e OSBE-s, e cila sipas tij ndodhet në gjendje të keqe dhe me një perspektivë të paqartë. Vëndet e NATO OSBE-s shkatruan dimensionin ushtarako-politik të OSBE-s. Në vitin 1999, NATO kreu një agresion brutal kundër Jugoslavis, një antare OSBE-s dhe OKB-s, dhe në vitin 2000, duke shkelur rezolutën 1224 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s dhe parimin e paprikshmërisë së kufive në Europë dhe akt final i Helsinkit, Serbisë rumbi e Kosova pas një referendum ka deklaruar Lavrov. Lavrov ka shtuar gjithashtu se ka qenë në traditën tonë që të kemi fjalime pozitive, por kjo nuk po ndodh sepse OSBE është bërë vegël e Bashkimit Evropian. Sipas tij OSBE-ja ka heshtur kur qytetarëve u është mohuar e drejta e përdorimit të rusishtes, sepse sipas tij aktet ndërkombëtare garantonin përdorimin e gjuhëve për të gjitha minoritetet. Ai ka folur gjithashtu edhe për sanksionet që Perëndimi vendosi ndaj Rusisë për shkak të agresionit në Ukrainë, në një përpjekje për të shkatruar ekonominë ruse, SBA-ja dhe satelitët e saj European kanë vendosur me mira sankcione, ka thënë, ndaj Rusisë duke i dhënë fund bashkëpunimit të gjerë praktik midis lindjes dhe Perëndimit. Në rajonin ton, dikur të përbashkët, ka theksuar Lavrov. Vëndet e NATO OSBE-s shkatruan dimensionin ushtarako-politik të OSBE-s. Në vitin 1999, NATO kreu një agresion brutal kundër Jugoslavis, një antare OSBE-s dhe OKB-s, dhe në vitin 2000, duke shkelur rezolutën 1224 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s dhe parimin e paprikshmërisë së kufive në Europë dhe akt final i Helsinkit, Serbisë rumbi e Kosova pas një referendum ka deklaruar Lavrov.